zgjidhja e ekuacionit. Ja, e këti ekuacioni, gjejmë zgjidhjen e tij. Shumëzojmë dyont e barazimit me 4, sepse e mbrusi përbashkët, për 4-shin dhe 2-shin është vetë 4-shin. 4-shin e 4, një herë njëre 7x plus 2, 7x plus 2. Plus 2-shin e 4, 2 herë. 2 herë, 5 minus 3x. Barazime. 4 herë 2, 8. Lirohemi prej klapove dhe kemi 7x plus 2 plus 2 herë 5, 10, plus 3 minus minus, 2 herë 3x, 6x, barazime 8. 7x minus 6x, betim vesit x, barazime 8. 2 edhe 10, 12. Plus 12. Kur dalë në anën tjetër të barazimit bëhet minus 12. Pra, 8 minus 12 është minus 4. Pra, zgjidhja e këtij barazimi është minus 4.